është zhvilluar gjëra e fundit e ligës komunale në futsal. Ky edicion këtë vit i ka takuar një skuadër të re siç është KF Trnava, e cila pas shumë viteve ngjitet në majet e suksesit të futbollit vendor. Edhe ndeshja e fundit tregoi për efikasitetin e kësaj skuadre, e cila mposhti Bushtranin 6-1. Ekipi i Trnavës këtë edicion ka grumbulluar 19 pikë, ndërsa prej 7 ndeshjeve 6 prej tyre ka triumfuar dhe një barazim, duke shënuar 29 gola dhe vetëm 6 pranuar, ja rezultatet e tabela pikeve për sezonin vjeshtor. Të shtunën në grupin A, Lapinca është mposhtur nga Burimi Zhunic 0-3, Trnava ka mposhtur Bushtranin 6-1, Rauvica dhe Leran janë ndarë në paqe 2-2 dhe Rainca Maxbet Preshevë 1-0. Ndërkaq të dele në grupin B, Fontana Bukuroc Zhunic 1-2, Stacioni Kurëllor Corotica 0-3, Gerajt Norça 3-1 dhe Erotek Rainc Miratoca 2-7.